Katastrofë mjedisore në bregdetin e Shëngjinit. Një sasi madhe nafte është derdhur në det duke krijuar ndotje alarmante, siç tregojnë edhe këto pamje. Uji i detit vezullon nga mbetjet hidrokarbure, ndërsa në zonën bregdetare ndihet era e rëndë. Ndotje ka ndodhur në 1 kilometër të gjatësisë bregdetare, ndërsa vala e karburantit vijon të përhapet. Është ndotje katastrofike, imagjinohet për florën, për faunën, për gjithë problemet. Kjo është krim, a bëhet me qëllim, a bëhet për qëllime antikomtare, me shkatërru Shëngjinin, kjo është krim. Ju duket diçka rën? Rën fare, kush ma përgjegjësi? Kryeministri tha që Lezhë është numri 1 për nga pasërtia, kjo është pasërtia. Erdhë të fshi viziti? Kam ardhë me nejtë me hongë një drejkë për këtu të qelë ka era naftë. Për momentin nuk dihen shkaktarët e kësaj katastrofe mjedisore në brigjet e Shëngjinit, por dyshimet janë se karburanti mund të jetë derdhur nga anijet tregtare që janë të vetmet që lundrojnë në zonë. Sigurisht që ka kriju ndotje, përveç jetës gjallë që i bën detit, krijon edhe një impakt negativ të pak turistat që kanë këtë periudhë, po, që zakonisht janë turistat që vijnë nga Europa perëndimore. Por ajo që e thellon edhe më shumë skandalin është fakti se asnjë përfaqësues si institucioneve shtetërore ose lokale të mjedisit nuk ndodhen për të hetuar ndotjen e Adriatikut. Vitet e fundit në bregdetin shqiptar, nga veriu në jug, janë shënuar disa raste të ndotjes me karburant. Fajtorët kryesisht janë anije tregtare ose tragetet që derdhin mbetjet në det për të shmangur tarifat e pastrimit në porte.